Shikues nderuar, ju përshëndes të gjithë dhe mirë se erdhët në hapësirën e dedikuar për ekonomin këtu në ABC News në sheshi i dollarit. Unë jam Genta Dobra. Si gjithnjë do të ndalemi fillimisht tek zhvillimet të tjera. Për te ekonomisë, 6 persona janë arrestuar në operacionin antidrog të kryer dje nga policia dhe Guardia di Financa me urdhër nga SPAK. Por goditje një grupi kriminal me bazë në Kurbin, një veljer me kanabis është djegur në det dhe trafikantët që pondiqeshin janë sekuestruar 23 kg kanabis, armë dhe para. Prokuroria e posaçme përfundon hetimet dhe dorëzon në gjykat dosjen për ishkurin bashkiakun e fusharzit Fran Tuci dhe dy të pandehurve të tjerë. Ish-zyrtari i lartë akuzohet për shpërdorim detyre të kryer në bashkëpunim lidhur me ndërtimin e një rrugë në zonë pyjore. Ai u arrestua në muajin korrik të këtij viti me urdhër të SPAK. Edhe pse politika në Kosovë duke të jetë kritike pas skandaleve të një pasnjëshme të qeverisë dhe krisjes të marrëdhënieve me aleatët e ngushtë, kryeministri Albin Kurti duket se vendos prioritetet të tjera. Pas Shqipërisë e Maqedonisë së Veriut, kreu i qeverisë së Kosovës e ka parë të domosdoshme që të përfshihet edhe në politikën zviceran. E referuar mediave vendase, Kurti pritet që në shtator të këtij viti të udhëtojë në Zvicër për të mbështetur Partinë Socialdemokrate në zgjedhjet federale që do të organizohen më 22 tetor. Përmirësimi i infrastrukturës rrugore duket se i ka dhënë një hoftë të madhe të turizmit shqiptar. Zëvendës kryeministra Belinda Balluku ka vizituar një pikë turistike gjatë ditës së sotme në Maqellar, ku shumë turistë huaj në fakt kanë zgjedhur që të shijojnë natyrën, por edhe mikpritjen e banorëve atje. Shqipëria është vizituar vetëm në 7 muajt e parë të këtij vitit nga rreth 5 milion vizitorë të huaj. A vjen njerëzit e blejnë suvenire? Po, blejnë. A vash do ta mësojnë se tani ti je këtu në rrugë edhe është. Ku kalon, lexon edhe tabelën aty, po tani keni hap dhe kampingun, pam që kishte edhe tuaj që kanë ardhur si dje, di brash këtu në destinacion. Shumë të rëndësishëm turistik. Kështu që vetëm fuqit keni tani të punoni edhe të tërhiqni sa më shumë turistë. Faleminderit, inshallah të kemi fuqi të punojmë. Patjetër, edhe koha ka mbajtur mirë. Edhe këtu është freskë të bëj thoja sot Rahimit. Tu ke shef që dalësh edhe trish në të hapur, përvërsisht është djelë, është drek, pra pari është i pastër, e temperaturat janë fiks për të ndejt jashtë. Tu ku jeti, ata kanë ardhë për qetësi, tu të kalojnë tani këtu gjithë makina. Kur të kalojnë poshtë dhe kjo të ngelet vetëm si rrugë e brëndshme, do jetë më mirë, mbesa? Po, po për tjetër. Se shqipe tani, ty t'kaloj kamioni, gjithë kjo ambienti bukur e kalojnë kamiona e makina. Tani rruga do jetë më poshtë, ajo rruga që do jetë e shpejt, që do jetë me 60 km në orë që do lidhë i Maqellarën me Peshkopin, ndërkohë që kjo rruga ju i këtu do vazhdoj të mirëmbrahet, do ta bëj, do ta mirëmbaj bashkia se është rrugë turistike. Kështu që do jetë më qetësi, rrugën do ta keni, do t'ju kalojnë kamionat. Është më mirë, keni për ta pa. Një numër rekord turistësh në fakt këtë vit që kanë ardhur për të vizituar Shqipërinë, duket se pjesa më e madhe e tyre kanë zgjedhur të vinë me rrugë ajrore. Ndjekim insertin dhe rikthehemi sërish në studio për ta diskutuar gjithë këtë impakt të rëndësishëm dhe këtë boom turistik këtë vit edhe me ekspert për çështjet e turizmit. Ndjekim insertin dhe rikthehemi sërish në studio. Turizmi nuk e ndal hovin. Numri i shtetasve që po vizitojnë Shqipërinë ka arritur në mbi 5 milion, vetëm për 7 muajt e parë të këtij viti, ku 4 milion prej tyre kanë zgjedhur aeroportin e Rinasit. Sipas të dhënave të Ministrisë së Turizmit, Spanja ka më shumë se 2 fishin të numrit të vizitorëve krahasuar me vitin që shkoi, e ndjekur nga Turqia, Mali, Zi, Franca e Italia. Edhe pse në luftë, nga shifrat vërehet se ka pasur pushues edhe nga Ukraina apo Kina e largët. Shqipëria si destinacion turistik është marketuar në mediat më prestigjioze në botë, duke u kthyer në një nga vendet më të preferuara për të pushuar, jo vetëm gjatë sezonit veror, por për gjatë gjithë vitit. Në periudhën e parë të këtij viti, vendi ynë ka pritur 33% më shumë vizitorë të huaj krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Sipas tur operatorëve, 2023-shi pritet që të jetë viti më i suksesshëm. Një vit mjaft pozitiv duket ky për turizmin shqiptar, një sektor me peshë të rëndësishme dhe në ekonominë e vendit dhe në punësim gjithashtu. E për të komentuar në fakt gjithë këto të dhëna,
kemi të dhëna paraprake sa i takon shifrave të turistëve që kanë hyrë në 7 muaj të parë të vitit, megjithatë sa i takon bilanceve pra të ardhurave që ata kanë sjellë në vendin tonë, mbetet ende pak ditë për të pritur edhe nga publikimet e Bankës së Shqipërisë për të bërë edhe një bilanc se sa të ardhurat kanë sjellë turistët e huaj në vendin tonë. Për të komentuar këto shifra, kam në një komunikim të drejtë për drejtë zotin Feriol Tozuni, ekspert për çështjet e turizmit. Faleminderit shumë që jeni sot këtu me mua. Përshëndetje Feriol, në fakt dukshëm shifra te për të larta krahasuar me vitet e kaluar. A mund temi që ky është viti rekord për turizmin? Të pritshme besoj këto shifra? Atëre, normalisht që do ishte e çuditshme të ishte e kundërta, sepse kemi bërë aq shumë marketing dhe kemi shtyrë aq shumë përpara turizmin shqiptar me reklama në të gjitha papësirat e mundshme, saqë normalisht i pristim këto shifra, por që për të qenë më të sakt dhe më korrekt, duhet të presim ato informacionet statistikore të fundit të vitit, të cilat i nxjerrin stati. Pavarësisht të gjithave, e shohim të gjithë në rrugë që kemi në çdo moment të jemi të rrethuar nga turistë, por ajo çka është më interesante për të parë është realisht apo janë realisht statistikat që do të ndjeri apo informacionet që do të ndjeri Banka e Shqipërisë në lidhje ashtu siç edhe ju e theksot në lidhje me shpenzimet që këta turistë kanë bërë në gjatë qëndrimit të tyre në Shqipëri, pasi vërtet mund të kemi numra kaq të mëdhenj, por do të shohim se sa reflektohen këto numra turistësh, pra këta numra personash në ekonomi dhe impakti që kanë në mënyrë të drejtë për drejtë apo të tërthort në ekonominë shqiptare. Kështu që numrat janë të mirë, pritshmëritë janë të mira për sa i përket numrave real të turistëve, por unë jam pak i dyzuar për sa i përket shpenzimeve apo të ardhurave të drejtë për drejta që ekonomia shqiptare do të ketë gjatë këtij viti për nga industria turistike. Çfarë quhet një turist i mirë? Kush janë turistët që na duhen ne për të pasur dhe të ardhur më të shumta? Kë synojmë? Atëre, ky është paradoksi i industrisë turistike në Shqipëri, sepse ne synojmë që të kemi shumë turist dhe si marrin këta turist gjithandej dhe të shpenzojnë sa më shumë. Ndërkohë, po të bëjmë realisht atë ndarjen në bazë të prodhimit të brendshëm bruto të shteteve të origjinës së këtyre turistëve, shohim edhe potencialin real që këta turistë mund të kenë për të shpenzuar për pushime turistike në Shqipëri. Dhe po të shohim turistët më të shumë vinë në Shqipëri, kemi nga vendet e rajonit apo Europa lindore. Dhe duke krahasuar të ardhurat që kanë këto vende origjine të këtyre turistëve me vendet e origjinës apo me vendet e Europës veriore apo vendet nordike, atëre ka një diskrepancë, ka një lëvizje shumë të madhe. Dhe mund të themi, pra, një statistikë që kemi bërë edhe në universitetin ku punojmë, është që një turist i vendeve nordike argjon apo shpenzon në Republikën e Shqipërisë të paktën 3 herë më shumë se sa një turist i vendeve të Europës lindore. Dhe po të marrim thjesht këtë lloj statistike, këtë lloj dijes, këtë lloj informacioni, atëre e shohim fare qartë se cila është kategoria që na intereson sa i përket aspektit financiar, por është edhe kategoria që është më kërkuese. Pra automatikisht ai që shpenzon më shumë ka dhe kërkesat më të larta, ka dhe standardet më të larta. A është kjo arsyeja që ne kemi të vështirë ta thithim këtë segment? Pikërisht këtë isha duke thënë që është pikërisht kjo kategori që ne kemi totalisht shumë të vështirë që ta fithim apo ta ofrojmë në Shqipëri në standardet që kjo kategori kërkon. Sepse kjo kategori kërkon standardin e përsyje në të gjitha këndvështrimet e veta, pra jo vetë një ndërtesë luksoze, por kërkon një staf që di të bëj punën e vetë në të gjithë halkat e njësive akomoduese, kërkon shërbime mbështetëse me pesyje, pra që të transporti nga aeroporti në hotel, që të transporti detar i mundshëm, që të aktivitetet ujore dhe toksore që mund t'i ofrojnë, pra janë një ansambl gjërash që ne kemi në këto kushte dhe në këto momente e kemi shumë të vështirë që të përmbushin kërkesat dhe nevojat për këtë kategori
turisti. Pra cila halkë zinxhirit çalon zoti Ozuni në këtë drejtim? Ku duhet përmirësuar? Kush duhet jetë prioritet? Atëre, prioriteti numër 1 është ai që kemi kohë që e theksojmë të gjithë burimet njerëzore. Pra ne kalojmë tek burimet njerëzore. Duke çaluar te burimet njerëzore nuk mund të presim që të bëjmë mirë asnjë gjë tjetër, sepse në industrinë turistike çdo lloj aktiviteti është i lidhur në mënyrë të drejtpërdrejtë me burimet njerëzore. Në momentin që nuk kemi një staf të përgatitur ashtu siç duhet, një staf të trajnuar, një staf me eksperiencë, pra ndër jo 10 vjeçare, po të paktën 2-3 vite eksperiencë, atëherë kemi të vështirë që ne të ofrojmë një shërbim me cilësi të kënaqshme. Nuk them cilësi shumë të mirë, po një cilësi të kënaqshme. Dhe po të shohim një krahasim shumë i thjeshtë. Në baret apo restorantet apo në hotelet e bregdetit shqiptar, po të shkosh si vjet, do të gjesh shumë rrallë persona që kanë punuar në industrinë turistike dhe vjet, apo dhe për para 2 vjetësh, sepse pikrisht këta persona janë larguar për një eksperiencë jashtë vendit, për rroga më të mira, kanë ndryshuar totalisht sektor, pra do shohim që kemi çdo vit punojnës të rinj. Tani ky punojnës të rinj do kohën e vetë të trajnohet, të ambientohet me industrinë, të marrë gjithë informacionet që më pas të transmetojë më tutje. Dhe ky punojnës që është si vjet, nëse vjen edhe është edhe vitin tjetër në punë, atëherë kemi një arritje. Por ky punojnës që punon si vjet në industrinë turistike, mot nuk do e gjesh më atë. Dhe problematika më e madhe haset në rrjetin e njësive akomoduese dhe të shërbimit të ushqimor, pra restorante, bare dhe hoteleri. Zotë Ozuni, në fakt një nga shqetësimet që kanë ngritur dhe operatorët turistik janë kapacitetet e pakta për mbulimin e gjithë këtyre turistëve të huaj që kanë ardhur. Sigurisht turizmi nga viti në vit ka ardhur duke u zhvilluar. A duhet nshtohen këto kapacitete pritëse, struktura akomoduese, kush duhet nxitur? A është e nevojshme që të kemi më shumë struktura pritëse? Është e nevojshme që të kemi më shumë, është mirë që të kemi më shumë, po është mirë që këto shumë që ne presim të kemi dhe të ndërtojmë, të jenë të organizuara dhe të jenë të ndërtuara ekskluzivisht për qëllimet të industrisë turistike. Pra të mos jenë ndërtuar pallate dhe më pas t'i konvertojmë ne t'i sajojmë në hotel ashtu si që ka ndodhur shpesh. Por, duhet të kemi dhe parasysh edhe faktin që Shqipëria ka vetëm 420 km linjë bregdetare në total, e cilat 60% e saj është e shfrytëzueshme. Dhe kjo 60% që është e shfrytëzueshme sot shumë pak ka rrahje nga njësia akomoduese të mirëfillta. Pjesa më e madhe janë ndërtuar pallate, banimi. Dhe në këto kushte, ne kemi të vështirë që të kërkojmë një turizëm masiv, kur ne nuk dim se çfarë hotelesh do të kemi nesër, ose më saktë, ne nuk dim se sa njësi, se sa shtretër kemi sot. Pra ne themi që kemi 5 milion turist në gjatë gjithë sezonit turistik veror në Shqipëri, dhe po të numërosh numërin e shtretëve, që ka informacione zyrtare e institucione shtetërore, është shumë e vështirë që të dalin llogarit. Është po thuaj se e pamundur që të dalin llogarit. Pra, po nuk u shkërmoq pak a shumë, apo të ndrydhet pak a shumë ky tregu gri i njësive akomoduese, shtëpitë që jepen jashtë. Zotë Ozuni, duhet që të ndërprerë vetëm pak çaste, do të shkojmë në një komunikim të drejtë për drejtë me ministrin e Brendshëm Tauland Balla, i cili ishte vizitoi edhe policinë e plagosur dje në Himar. Ndjekim deklaratën e Zotë Balla. Një person, një nga personat ka goditur me një armë të ftoht, punojësin e policisë, dhe duke shkaktuar një dëmtim të rëndë, e cila mund të çonte deri në humbjen e jetës. Gjë rastin të falenderoj të gjithë stafin e spitalit rajonal të Vlorës, drejtoresë Brunën dhe mjekët që bënë të mundur ndërhyrjen gjatë natës së shkuar. Ka qenë një operacion gjatë që ka zgjatur për disa orë, ora 1:30 e mëngjesit deri në të gdhier. Por, për fat mirë të gjitha dëmtimet janë rikuperuar, në kuptimin që, sepse kanë qenë dëmtime jo vetëm në enët e gjakut, por edhe në organet tjera vitale, sikurse është mushkëria. Dhe shpresoj që gjithçka të shkojë mirë, falenderoj spitalin, falenderoj dhe punonjësit e tjerë të policisë djemt e shkëlqyer të cilët gjatë natës dhuruan gjak për të
për të pasur të mundur gjithë nevojat që lindën dhe që mund të lindë, dhe besoj që në këto orë të ditës jemi në kushtet që mund të ndihemi të gjithë më të qetë, jo vetëm unë si ministri i brendshëm, jo vetëm Ermali si drejtues i policisë, por dhe familjarët me të cilët sapo kam biseduar, dhe që tani mund të kemi, le të themi, komunikimin e fundit për sot që lidhet me faktin se gjendja është destabilizuar dhe mund të themi që jemi jashtë rrezikut për jetën. Megjithatë është në kujdes intensiv në reanimacionin e spitalit dhe sot është edhe momenti për të thënë shumë qartë dhe duhet të jetë e prerë se kushdo do të tentoj të ngrej dorë kundër një punojës policie, të mos i bindet urdrit një punojës policie, reagimi ynë do të jetë shumë e fortë. Jo vetëm ato që parashikon kodi penal në Republikën e Shqipërisë, por është momenti që edhe prokurorisë rrethit gjyqësor Vlorë ti kërkoj publikisht që ky rast hetohet plotësisht dhe ndaj personit që guxoi të godas punojse policisë të kemi një dënim ekzemplar. Kushdo tjetër pas këtij rasti të tentoj më të godasin një punojës policie, duhet ketë parasysh që ka goditur shteti. Dhe shteti do të reagojë me gjithë forcën e vet ndaj kujdo që tenton të godasi punojësin e policisë. Policia është për të ruajtur rendin dhe qetësinë, për të garantuar sigurinë publike. Gjërasi sot në këtë komunikim me ju të them se falë angazhimit drejtorisë vendore të policisë Vlorë, kemi parandaluar në ditë e kaluara një sër ngjarjes të rënda kriminale, të cilat nëse policia nimin e mirë që kemi me prokurorin Vlorë të dëmtojmë dhe të shkatërrojmë rrjetet caktuara kriminale që kanë vepruar prej vitesh në Vlorë dhe që kanë shkaktuar ngjarje kriminale, dhe kjo goditje do të vazhdojë derisa të çrrënjosim sa të kemi mundësi çdo lloj veprimtarie kriminale në Vlorë dhe në gjithë Shqipëri. Zot Balla, pikërisht ndërhyrja e ambulancës ka qenë kohë, megjithatë lufta ka qenë me kohën. Nuk u parësyeshme vendosja e një helikopteri pasi ky katu ka qenë me reagim më i madh. Duhet kemi parasysh orën gjatë cilës ka ndodhur ngjarja dhe mos harroni kurrë që është një zonë e vështirë edhe për fluturimet, kur po të kemi parasysh dhe gjatë natës, kur që për shkak të erave që vinë nga deti dhe problematika atjera, unë kam komunikuar gjatë natës mbrëm edhe me autoritetet aviacionit civil dhe me autoritetet që, e forcat armatosura dhe me shërbimin e urgjensës kombëtare, dhe është dakordsuar që me urgjensën kombëtare u dakordsua që transportit bëhej me ambulancë dhe e vërteta është që fituam kohë, sepse gjithë kjo do të kërkonë më shumë kohë, dhe e vërteta është që duhet kemi shumë besim që jo të gjitha rastet duhen transportuar në spitalin kombëtar të traumës. Kemi një urgjensë model këtu në spitalin rajonal Vlorë, sikurse dhe një repartë reanimacioni model. Pra, gjithçka që mund të ishte ofruar në spitalin kombëtar të traumës, u ofrua më së miri nga mjekët e spitalit Vlorës, dhe sot jemi këtu para jush për të thënë që e kemi fituar këtë betejë. Ky është sezoni i parë pa një vrasje deri tani. Dhe ashtu siç thatë edhe ju, u evituan dy atentate që në të kaluarën rallë herë kanë ndodhur që të evitoheshin dy atentate brenda një kohe të shkurtër. A do të ketë një punë intensive si kjo që po bëhet tani dhe në të ardhmen për qytetin e Vlorës, po dhe në përgjithësi për të evituar gjëra kriminale, sepse duke mos pasur vrasje siç këtë sezon turistik Vlorës po ikën një dam, një njollë zez dhe tu numri turistëve për ditët e së vërtetës është shumë i madh, sidomos italian, dhe policia realisht po bën një punë të mirë për menaxhimin e kësaj situate. Unë ju falenderoj për vlerësimin që ju bëni për drejtorin vendor të policisë Vlorë. Unë e thash fjalën time që kemi pasur mundësinë që të bëjmë disa goditje një pas njëshme ndaj grupeve të caktuara kriminale e cilët kishin parashikuar ngjarje të rënda dhe dua që ta ripërsëris atë që i kam thënë në takimet e herë pasëshme, ju e keni parë që kam qenë pothuajse çdo javë në Vlorë, sepse jam nisur
nga e shkuara, si kurse bë dhe ju krasimi, në të shkuarën kemi pasur plot ngjarje kriminale në Vlorë, të cilat fatkeqësisht kanë ndodhur dhe përgjatë sezonit turistik, dhe që porosia ime prej ditës parë në këtë detyrë ka qenë që duke qenë se qoftë gushti apo fundi vjetor janë momente kur bashkë me gjithë vëllezërit e motrat tanë që kthehen nga emigracioni për të kaluar pushimet me familjet e tyre, kthehen dhe elementet kriminal të cilët tentojnë që hesabet e tyre kriminale ti kryejnë në vepra kriminale gjatë qëndrimit tyre në Shqipëri, gatishmëria e forcave policisë do të jetë 10 fish më e lartë. Kështu që në këtë aspekt e vërteta është ajo që thot ju dhe që konstatuat ju, por sezoni turistik nuk ka mbaruar, kështu që angazhimi i forcave të policisë dhe bashkëpunimi me gjitha organet tjera lisbatuese duhet të vazhdojë të jetë intensiv për të garantuar pikërisht sigurinë publike maksimale për të gjithë, për qytetarët, banorët e Vlorës, por dhe Kërshim live nga Vlora me Ministrin e Brendshëm Tauland Balla, ndërkohë ne do të rikthehemi sërish tek tema jon e diskutimit, tek tema e ditës për turizmin. Zotë Jozuni, në fakt ka pasur një ehon të madhe në mediat ndërkombëtare për Shqipërinë, për plazhet e Shqipërisë. A mendoni se është reflektuar kjo në më shumë turist, si ka qenë impakti në këndvështrimin tuaj? Ajo që ka po shohim sot, këto reklamat dhe publiciteti që po i bëhet nëpër media ndërkombëtare ditën e sotme, nuk është se ka impakt me njëherëshëm sot. Impaktin do e ketë kryesisht në vjesht, në dimër, por impaktin me i madhë do shihet vitin tjetër në sezonin e verës. Ajo që ka ne shohim sot është rezultati i një pune të bërë kryesisht në operatorët ekonomik privat, pra agjensi turistiko tur operatorët Shqipërisë dhe bashkëpunëtorët e tyre jashtë vendit, si dhe një trend influencerash që po bëjnë reklamimin me apo pa dashje të vullnetshëm apo të pa vullnetshëm, të paguar apo të pa paguar në rrjetet sociale, që është bërë ndërkohë që nga duke filluar që nga janari i këtij viti dhe në vazhdim. Dhe i gjithë ky fluks turistësh tashmë është edhe rezultati besimit që Shqipëria është një vend i sigurt. Sepse Italinë e kemi pasur ngjitur gjithkohës, por shumë shpesh dëgjoja nga persona, nga italianë të ndryshëm që nuk kishin besim në sigurinë e tyre fizike dhe sigurinë e tyre në përgjithësi të gjërave me vlerë të tyre në Shqipëri. Dhe duke ikur një mik i tyre, duke ardhur në Shqipëri një mik i tyre dhe duke transmetuar atë sigurinë dhe tek personat e tjerë, kështu filloi dhe u rrit ky trend. Dhe sot kemi një numër rekord italianësh që unë shpresoj që statistikisht të kaloj të paktën 1.5 milion turist italian, duke marrë parasysh faktin që tragetet janë plot, avionat janë plot, por ka edhe nga me makina që vinë nga rrugë toksore duke kaluar nga veriu i Adriatikut, apo qoftë edhe duke përdorur Greqinë. Një benefit tjetër është edhe siguria politike që po jep Shqipëria, duke nxjerr gjithmonë kryeministrin në të gjitha televizionet e mundshme, i cili në çfarë do lloj bisede të jetë me televizionin apo cilat do qoftë tema e intervistave të tij në televizionet ndërkombëtare, ai ka diskutuar gjithmonë për turizmin dhe ka dhënë atë sigurinë që turizmi është, Shqipëria është e sigurt për këdo që ka qëllime turistike në Shqipëri. Dhe kjo ka ardhur dhe si rezultat një pune prej më shumë se 10 vitesh tashmë, që bëhet me reklamat të paguara dhe nga agjencia kombëtare e turizmit apo dhe kompanitë private shqiptare në përbot. Një pyetje të fundit do doja, si mund bëhemi konkurues me rajonin dhe jo vetëm? Kjo pyetja më e vështirë, ndoshta kjo do na duaj një edicion më vete, por duke filluar nga trajnimi i kraut të punës dhe nga mbajtja fort në kuptimin, në të gjitha kuptimet e mundshme të fjalës apo të fjalës të mbajmë fort kraun e punës brenda vendit. Është e vështirë që ti të jesh konkurues nëse nuk ke bazën e ofrimit të shërbimeve, pra individin apo kraun e punës. Duhet ta nisim nga kjo.
hajde ta trajnojmë, hajde ta mbajmë dhe hajde ta shtymë përpara me të gjitha mundësitë që kemi që turizmi të vazhdoj dhe të lulëzoj akoma shumë. Potenciali Shqipërisë akoma nuk është arritur. Zotë Jozuni, falemderit shumë që ishit sot këtu me mua. Falemderit juve. Mirë, në ndërkohë të shkojmë të tjera informacione, duket se leku ka ndalur hovin gjatë kësa jave, si pas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, euro po këmbehet sot për 105 lek, duke pasur një tendencë rritëse gjatë kësa jave, ndërhyrjet e Bankës së Shqipërisë kanë filluar që t'japin efektet të ndjeshme në tregun valutore, dhe pse jemi në pikun e sezonit turistik. Deri më tani rezulton se Banka e Shqipërisë ka tërhequr nga tregu rreth 180 milion euro, ndërsa ka lajmëruar se mund të shtojë ndërhyrje nëse një tendencë e dobësimit të monedhës europiane do të vijojë më tej. Në bazë të vlerësimeve të Bankës Qendrore, një qetësim i kursit të këmbimit parashikohet në shtator, kur edhe fluksi turistëve të bie gjatë smërkurës dhe dollari ka pësuar një forcim kundrejt lekut. Inflacioni në Britani është ulur ndjeshëm gjatë korrikut, duke zbritur në normën 6.8%, norma më ulët që prej shkurtit të vitit 2022, kur nisi në fakt edhe agresioni rus në Ukrainë. Ky ngadalësim i inflacionit ka ardhur kryesisht nga ulja e çmimit të energjisë, megjithatë mbetet ndjeshëm larg objektivit të Bankës së Anglisë prej 2%. Norma më e ulët që nga shkurti i vitit të kaluar, kohë kur Rusia nisi sulmet në Ukrainë. Ndikim në frenimin e inflacionit sipas Agjencisë së Statistikave dhe kryesisht ulja e çmimit të energjisë, ndërsa edhe çmimet e artikujve ushqimor u ngadalsuan gjatë muajit të kaluar. Por me gjithë rënjën e inflacionit në 6.8% nga 7.9% që ishte në qershor, duket se Banka e Anglisë nuk do të heqë dorë nga rritja normave të interesit muajin e ardhshëm, në një kohë kur edhe pagat po rriten në nivele rekord në Britani. Me ndërhyrjen e fundit në fillim të këtij muaji, Banka Qendrore e Anglisë rriti normën e interesit në 5.25%, ndërsa lat kuptohet se politika shtrënguese do të vijojë më tej deri në uljen e inflacionit në objektivin e saj për 2%. Kjo ka bërë që nga njëra anë inflacioni të zbutet, por ka shtrenjtuar kredit për konsumatorët e bizneset, për blerjen e banesave, makinave apo mallrave të tjera. Bankat qendrore në mbar botën kanë rritur kostot e huamarrjes për të luftuar inflacionin e shkaktuar nga çmimet e larta të energjisë pas agresionit rus në Ukrainë. Ekonomia britanike është e vetmja ekonomi industriale e vendeve të G7-s që nuk ka rikuperuar ende prodhimin e humbur gjatë pandemisë së koronavirusit, e për këtë shumë ekonomistë shprehen se ndikim ka dhënë largimi i Britanisë nga Bashkimi Evropian, duke bërë që rritja ekonomike të jetë anemike, pasi shkëputja ka penguar tregtinë dhe ka shtuar kostot për bizneset. Do të shohim tani në mënyrë më të detajuar ecurin e kursit të këmbimit valutor. E thamë edhe më herët, euro ka prekur sot nivelin e 105 lekëve, ndërsa dollari amerikan këmbehet për 122.7 lekë. Franga zvicerane këmbehet sot për 109.5 lekë, duke shënuar rritje në raport me një ditë më parë. Mirë, do të vijojmë tani me monedhat digjitale, duket se nuk ka pasur lëvizje të mëdha në tregun e kriptovalutave. Bitcoini vijon të ketë një çmim prej 29.000 dollar, duke shënuar një rënje të lehtë në transaksionet e kryera në këtë valutë në 24 orët e fundit. Rënje të lehtë ka shënuar edhe Ethereum. Tether vijon të mbetet tuajse i pandryshuar për gjatë gjithë këtyre ditëve, ndërsa rënjen më të madhe ka shënuar BNB, që llogarit një çmim prej 234 dollar. Do të ndalemi tani tek bonot e thesarit. Në ankandin e fundit të zhvilluar rezulton se jeldi mesatar pra norma interesit është rritur lehtë, duke preku nivelin e 3.16% nga 3.14% që ishte në ankandin e më parshëm, pra për bono me afat maturiteti 12 mujor. Ishte gjithçka për sheshi dollarit sot në ABC News, gjithnjë për trejat më të fundit, mund të klikoni në abcnews.al si dhe të informoni në valet e radios 105 FM. Faleminderit që na ndoqët, bashkë ndahemi këtu.